Për herë të parë në Shqipëri, një kompani italiane me përvojë ndërkombëtare do të bëjë mirëmbajtjen e pasurive të patundshme. Kompania Edilal ka nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit me rrjetin e njohur Mia House për t'i ofruar 3 qendrave tregtare Concord, Cristal dhe EDC, një shërbim cilësor se i përket çështjeve të mirëmbajtjes teknike, sistemit elektrik, pastrimit, sigurisë e të tjerë. Që kosa signifika Global Service? Çfarë do të thotë Global Service? Mundësia për të pasur një kontraktor për të kryer të gjitha punët e mirëmbajtjes, e para sepse përmirësohet cilësia dhe efikasiteti, dhe e dyta optimizon kostot. Shqipëria është një vend shumë interesant, në rritje të vazhdueshme dhe afër Italisë, por gjithashtu ka një kulturë të përafërt me vendin tonë, vend që besojmë se do të ketë potenciale të mëdha. Ndërkohë ka nisur inspektimin e 3 qendrave më të mëdha tregtare të kryeqytetit, ku do të shtrihet edhe plani i mirëmbajtjes nga Mia House. I gjithë ky shërbim do të vinë në logjikën e Global Service, një filozofi e re, e cila do të fillojë të aplikohet edhe në vendin tonë, ashtu si në Europë.